Shoferët e autobuzave të linjave urbane dhe interurbane kanë protestuar ditën e sotme ndaj tarifave të vendosura për orët e qëndrimit në terminalin e ri të qytetit. Sipas tyre, tarifat janë shumë të larta, çka i bën të papërballueshme nga ana e tyre këto pagesa. Kjo pasi sipas tyre janë të detyruar të paguajnë një tarif prej 300 lekësh të reja, sa herë hyn në brenda një dite në terminal. Në kushte të tilla, ata e shohin veten të falimentuar. Për këtë I kërkojnë bashkisë të bëjë regulatorin mes tyre dhe terminalit për këto tarifa. Arsyeja nuk është një, janë disa arsye që ne na shqetësojnë dhe na çuan në faliment. Prandaj unë nuk e quaj as protestë, as nuk e di tubim siç e quajnë tjerë. Unë thjesht jam I falimentuar. Kjo është arsyeja që u pezullua transporti. Të falimentuar pse? Falimentimi I parë nisi që në momentin po të bënim durim këto ditë se na thanë që do gjendet një zgjidhje dhe momentalisht ishim falas. Ndërsa sot filloi pagesa me një çmim maramendës prej 3000 lekësh të vjetra në orë. Ku është për gjithë secilin nga ne është një shifër shumë e lartë. Ku normalisht unë që kam një linjë të afërt, po themi, që e shfrytëzoj parkimin që hyje dalë rreth 10 herë në ditë, që mua më shkon mesatarisht 30000 lekë të vjetra në ditë. I bie 900000 lekë të vjetra në muaj. Unë nëse do kisha këtë fitim, normalisht do isha I kënaqur. Me një autobus unë vi këtu me 2-3 veta. Këtu tash I kanë dhënë këtë taksën këtu që 3000 lekë kanë 5000 marrin këta. Trena I marrin këta, ne nuk na mbetet as gjë për gjë. Plus që disa makina që punojnë në zezë, vend dartë rrinë të kinezët ose diku tjetër, e I presin atje pasaj njërë, pëse të vinë këtu ata? Pra ndaj ne jemi në gjendje shumë të vështirë, meren masat, qartë të mnekë, nuk e përbalen do të këtërmi lekshë. Neve sot jemi mbledhur këtu, kemi pezulluar punimin, as për greve, as për proteste, po për një të drejtë që në atakon. E drejta tonë është që ne na sollë forcërisht këtu, pa lajmëruar, pa gjë prejgjaje fare, na morë me mjetë e policie në rrethuan, na sollë këtu brenda, dhe veturat I kanë lënë të punojnë në katër vendet urban gjithë ditën, me bilet urbani, në të tëra zonat. Kryesisht unë flasë edhe për voskopin në këtë mes, që të zirë dhe emri. E para fare është sepse ne, nga këto tarifa që na ka vendë terminali, ne I bje që të punoj vetëm për këte. Edhe ta them dhe përsëri, në qoftë se ne bëjmë një sapë të vogël nga 3000 lekë që kërkon këy dy rrugë që baj unë më fal, dy rrugë vajtë ardhje, unë duhet të jap 6000 lekë ti, që të rri një orë fikse, një sekond po kalovi hyn 3000 lekë tjetër. Nga këto 6000 lekë që më kërkon këy në ditë, në qoftë se I shumëzojmë për 30 I thon 180000 lekë muaji dhe për 12 I vete gati 2 milionë ca. Duke ditur që ne sigurime shoqërore na merr shteti, sigurime shoqërore që unë do marr pension nesër, kërkon 1 milion. Si mund t'jap këtë unë tani 2 milion lekë në vit për parkimin që nuk më afron asnjë lloj gjaje tjetër. I kontaktuar Erald Fezulla, menaxheri terminalit të autobuzave, bën me dije se për linjat rreth qytetase është vendosur tarifa 150 lekë për orar nisjeje, pavarësisht nga koha e qëndrimit të automjetit. Për linjat ndër qytetase brenda 50 km 300 lekë, ndërsa për linjat ndër qytetase tarifa e nisjes do të jetë 500 lekë për orar nisje, pavarësisht kohës së qëndrimit në terminal. Të gjitha çmimet, sipas Fezulla, vlejnë për linjen e licencuar të cilat respektojnë marrëveshjen kontraktuale me terminalin. Në kushte kur protesta e drejtuesve të mjeteve vazhdojnë me të humburit janë udhëtarët të cilët kanë mbetur në rrugë në pritje të një zgjidhje udhëtimi drejt destinacioneve të tyre. Në terminalin e Korçës përpunojnë gjatë 24 orëve më shumë se 150 mjetet e linjave rreth qytetase dhe ndër qytetase.